Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Edhe sot po takohemi sërish së bashku për recetën e re. Sot kam menduar të sjell për ju një fergese të shpejtë me patellxhane, perime të tjera shtesë dhe mish. Është një fergese e thjeshtë, shumë verore, me që tani kemi edhe perime të shumta. Por gjithashtu e keni dhe një ide shumë të shpejtë për të gjithë ju që jeni akoma në punë dhe ktheheni të lodhur nga puna, apo edhe për ju që keni marrë pushimet dhe nuk dini çfarë të gatuani kur të ktheheni nga plazhi për familjen tuaj. Le të nisim me recetën. Për këtë fergese në fillim do të presim mishin në kubik të vegjël. Sigurisht ju mund ta bëni edhe pa mish fare nëse doni, ose mund të përdorni mish tjetër. Por unë e preferoj këtë fergese që ta bëj me mish fiqi ose qingji të prerë në kubik të vegjël, pasi skuqet edhe më kollaj. Kush të doj le ta bëj pa mish fare, por neve në familje shumë pak receta i kemi pa mish dhe prandaj na pëlqen që edhe këtë fergese ta bëjmë kështu. Pasi presim mishin, do presim edhe perimet e tjera. Unë kam përdorur gjysmën e 2 specave me ngjyrë, pra nga një gjysmë nga secili spec. Por ju mund të përdorni edhe vetëm një spec të së njëjtës ngjyrë dhe nuk prish punë fare. Presim specat në madhësi mesatare dhe do të presim edhe një patellxhane në kubik. Unë kam përdorur vetëm një patellxhane pasi për 2 veta kjo fergese është e mjaftueshme, por nëse jeni më shumë antarë në familje, do shtoni sasinë e perimeve që do të përdorni në recetë. Patellxhanin e presim në kubik me madhësi mesatare. Në fund do të presim edhe një kokër qepe dhe e grimimët dhe do të përdorim gjithashtu 1 ose 2 thelpinj hudher. Pasi perimet i kemi gati, tani do të nisim fergesën. Në fillim do skuqim mishin në një tigan me pak qalp. Gjatë kohës që mishi skuqet, do shtojmë në tigan edhe erëzat. Unë kam përdorur majdanoz të thatë ose pak majdanoz të freskët, piper të kuq dhe piper të zi, si edhe kripe. I trazojmë mirë erëzat me njëra tjetrën dhe më pas në tigan do shtojmë edhe rigon dhe do lëm mishin të skuqet mirë. Ju jeni të lirë të përdorni çfarëdo erëzash që ju preferoni më shumë kur përgatisni mish. Kur mishi është skuqur mirë dhe ka lëshuar lëngun e tij në tigan, do largojmë mishin nga tigani dhe do e lëmë në njan. Tek i njëjti tigan do hedhim qepën dhe hudhrën e prerimët dhe i lëm të skuqen bashkë derisa të zbuten. Kur qepa është zbutur por pa u djegur, në tigan do shtojmë edhe specat dhe patellxhanin e prerë dhe i lëm të gatuhen mirë. Do i gatuajmë derisa perimet të nisin që të zbuten. Unë kam përdorur vetëm këto perime që u shikoni, por kushdo mund të përdorë edhe perime të tjera të stinës. Gjithashtu mund ta bëni fergesën pa mish hiç dhe mund të përdorni alternativa të tjera, për shembull mund ta bëni me vezë ose edhe pak gjiz, mund të përdorni mëlçi ose mish të grirë pra si të dëshironi. Kur perimet janë zbutur pak, në tigan do shtojmë edhe mishin që kishim lënë më njan dhe pasi i trazojmë disa herë bashk, do shtojmë perimeve edhe një tas me domate të grira imët ose me pure domatesh dhe i lëm të gatuhen disa minuta së bashku derisa domatet të jenë zbutur dhe të kenë lëshuar lëngun e tyre tek fergesa. Në rast se përdorni mish viçi si puna ime në këtë video, unë i shtoj fergesës në fund edhe një gote të vogël me ujë, pasi mishi i viçit do pak më shumë kohë të përgatitet. Por nëse e bëni fergesën pa mish ose me mish tjetër, nuk ka nevojë të hidhni ujë fare pasi perimet bëhen shumë kollaj. Pra siç u thash, unë i hodha fergesës dhe një gote të vogël me ujë dhe e lëm të gatuhet fergesën në zjarr të ngadalt derisa mishi të zbutet tamam dhe fergesa të ketë pak lëng në fund. Më pas se keni gati që ta servirim. Mund ta servirni me bukë, pra thjesht si fergesë për drek apo darkë dhe ta hani me të ngjyrë, ose mund ta servirni edhe si një vak të plot, duke shoqëruar edhe me oriz dhe do keni një drek apo darkë të bollshme. Siç e pat edhe vetë dashur miq, fergesa u përgatit shumë shpejt dhe e keni një ide shumë të mirë qoftë për drek apo për darkë, por edhe për mëngjes nëse e bëni pa mish dhe në vend të tij përdorni vezë ose gjiz. Kjo recetë është një shpëtim kur ktheheni të lodhur nga puna, ose dhe tani gjatë verës që është goxha nxehtë dhe nuk na pëlqen që të rrim gjatë në kuzhinë. Kjo pra ishte të dashur miq dhe receta që unë kisha përgatitur sot për ju. Shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer dhe nëse po, shpresoj të më mbështesni duke i dhënë asaj një like
apo duke më shkruar poshtë te komentet, pyetje dhe sugjerimet tuaja. Mos harroni që për më shumë receta të abononi në kanalin tim Gatuajme me Rajanen. Pasi të abonoheni, mjafton të shtypni atë zilen anash kanalit për të marrë të gjitha njoftimet që vijnë nga kanali im. Më gjeni gjithashtu edhe në Instagram dhe në Facebook nëse më kërkoni me emrin Rajana Kitchen. Bashkë do të dëgjohemi sërish në videon e radhës. Deri atëherë, Zoti ju begatoft të gjithëve.